Por shumë prej nesh që ishim pranishëm, panajiri i rinis, si ngjarja përmbyllëse edhe një herë dëshmoj për suksesin e vajzave dhe të djemve tonë. Të punuara me dorë nga të rinjtë, produktet e ekspozuara në panajir nuk ishin thjesht as objekte e mallra, por punë e manifestuar në ditë të gjata e në të vona.